Ha composto un nome? Che posso del nome? Cure composto, va. Cure composto nel nome. Cos'è un ritmo? Una che un ritmo. Me muoio il rito a birra. No, ma è bomba. C'è che sta perché a teve? C'è che non costa bene io a birra. C'è che non costa bene a spermù morbet posto. Bobin e chi polizzi. Unë jam për drejtësinë e këtij vendi, djali jam. E jo me orë të djali jam e hi këtu. A ti për këmë këpunu, unë e ku marrë informacion shumë të rëndësishëm për ty, po. Ti mas shpines të babit, ti ke punu me zanë, ke punu me ata laperat, me kapot e qytetit, me njerëzit më të ligë që i manë kështë shtetë. Të më lanë ti mu mas shpines, unë jam sot qëtu ku jam. Nuk të më lanë mas shpines. Ti më ke lanë në mas shpines, mare. Kujdes që ka folë me mu birë. Ki kujdes ka folë me murrat? Qysh kujdes? Ku jem kohë nënë e të njetër? Qysh ku e kohë? Ku jem kohë? A ku plus me shku në shkohë? Pa, a ku plus me shku në shkohë? Hej! Rënë! Rënë! Me këtu! Rënë! Në guam shto, në guam shto mos jem në këtë. Kolek! Ljudem! Me shepon që... Vë dini shumë mirë që jam kolek i juve. Ketëm rego... Ma bini djani këtë shpet! Rënë! Rënë! Kujna shpet, kujna shpet. Mani me kolik, mani me kolik. Kolik, veç edhe një minut kam nevoj mu konsultu me tjani të në. Shefa me tjani të pas, pas, pas. Ljutem! Jo, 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 kjeçka. Përsta fin me përdojrë. Da, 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 kolik. Përdojnë pali edhe pas. Nuk van. Nuk van. Nuk van. Fjetën fëmija. Fëmija. Asë po të vjenë mare me më vetë për fëmit. More, pisë more. Më kanë thirë prej spitalit në telefon. Ti e ke kapë dhe ke thonë se s'ka ronë këtu. S'ka fëmi me atë mosh. Ka dhe për zemër mos së ngotë. Se ke bonë edhe më mendova se dikush është total me njëve në telefon. Më shele gojën. Djali jem është në spital dhe unë e fundit e marrë vesh. Pse? Se e kam burin pis. Kadat, kadat, se po i qonë fëmijë me këtë so që e kite. E mëre, kujt po janin për fëmijët e mi mërë. Mëre, mëre, hipokrit, mëre, ej, baj mend, kjo është hera e fundit që unë po t'i fali këto idiocira. Ej, a e ke dit se ke kam tre fëmijë? Hm? E ke dit, më ke pranu, këthim bra paska. Ti po e të pran pak. Shumë i dhe të prumbile, edhe e di fort mirë sa duhun ty, edhe që pa respekti kam për fëmijët e tu, edhe kur në zonë se kom gritë këndër tyne, a që ma ti për me bërë një shka tjetër. Në reku, e qysh ishe një ti, unë mos me të regu për djalin të nda? Kjo nuk ka për dijet letë mba e mendë. A, edhe mos më hajde sonë të në dhe, këtu ki me fjetë në kauqë, më bashkë me televizorin, knaqu se ti kështu e meriton. Thank you.
Kush, a ban mu kallëzu çfarë detyre unë kam e kry? Po. Që kjo është hymja? Po. Në katën e pestë, kur del prej liftit një të majtë, për balë, është banesa e asoj zojës që ka me nëshru kontratën e rëndësishme. Në fillim, folim fjallët mira. Po, normal. Mundohu me e bindë e këta dhe të nëshru në që atë kontratën mës të nëzirë probleme. Që ti provo me fjallë të mira, që vje puna edhe ko qeto pak. Po, ma gjithë qysh, po s'ko qarë pa me shkru, po s'kthejna pa kryat puna kush. Mire ka, mire ka. Ti e din, qëfar kush e ki? Mire ka, që zdanë me fjallë të mira, atërë edhe kërsno. Ta, më nështë. Tëte. Edhe tutët, tëte. S'ko qarë, kjo pun, sa pa dik. Hajt, sa dik, hajt, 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 veç kry pun, burë. Shtë falë sa glanë me që kjo kusha jetë? Por? Por shpi djemëve të mirë. Djemë të mirë së në avinë leve? Jo, ka shkel pa koha, po shpi të mirë. Dormi më Roma? Si, zoti Porem? Mirë, falë dhe... Mirë? A, ju...